Shërimi. Doktori pa me kujdes filmin e grafisë të moshuarit dhe tha: "Gjendja juaj nuk është shumë e mirë. Keni dhëmbje në krah të majt?" "Po," ju përgjigjë moshuari. "Përsëritet 5-6 herë në ditë." "Po marrje mend ç'a keni?" "Kur jam shtrirë po, por edhe kur ngrihem për një herësh nga shtrati." "Unë jam njëri realist, zotëri," tha doktori duke hequr syzet. Nuk fsheh asgjë nga të sëmurët. Duke u bazuar në zhvillimet e fundit dhe në shqyrtimin e tyre, rezulton se nuk ka mbetur asnjë shpresë shpëtimi. I moshuari uli kokën, i nënshtruar para vullnetit të Allahut. Kjo situatë tërhoqi vëmendjen e një doktori tjetër aty në dhomë. Ky doktor, i shquar në gjithë vendin, u afrua pranë shokut dhe pasi i hodhi një sy grafis, tha: "Zotëri, a ju sforcohen nga një herë muskujt?" "Po," tha burri, "madje ndo një herë më dhemë." "Po mpirjet e zgjatura keni?" Burri vetëm tundi kokën. "Zotëri," tha doktori i dytë, "edhe unë jam i detyruar të përcaktoj diagnozën në bazë të zbulimeve të reja edhe të të vërtetave që po zhvillohen me shpejtësi. Për fat të keq, ju pret vdekja." Në momentin kur burri i moshuar nisi të largohej, një asistent doktori ri që po arrinte në qoshet e dhomës u hodh dhe tha: "Xhaxha, edhe unë do t'ju bëj disa pyetje." I moshuari u përkull përsëri. "Pyetjet e mia janë pak ndryshe," tha asistenti. "Por u bëra kurioztar të di nëse besoni në Zot." "Sigurisht," tha burri. "Më shumë besoj në qenin e ti se sa në timen. Po namazin e falni?" "Fillova ta fal kur isha 20 vjeç," i përgjigj burri. "Por i kam plotësuar borxhet e mëparshme." Doktori i ri u afrua me hapat e ngadalt pranë të moshuarit dhe duke i shtrënguar me dashuri duart që i dritëshin, i tha: "Xhaxha, unë dua të përcaktoj diagnozën duke u bazuar në të vërteta që nuk kanë ndryshuar prej shekujsh edhe që nuk do të ndryshojnë deri në ditën e Kiametit. Një rini e përhershme ju pret. Madje një rini që do ta kaloni në xhennet." I moshuari u ngrit ngadalt në këmbë, guzëqeshja në fytyrë i dha një bukurie të veçantë. Ju afrua dy doktorëve të parë dhe u tha: "Juve ju ashënova borxhin." Pastaj u drejtuan nga doktori i ri dhe pasi e puthi në ball, shënoi diçka në faqen e pasme të Kuranit të vogël që nxori nga xhepi. "Ty ta shënova emrin në krye të listës së njerëzve për të cilët do të bëj dua bir. Një 80 vjeçari nuk mund të jepë shërim më të mirë se sa ky."